Arsyeja pse jena mbledh sot se paga që ka desht me ekzekutu nuk është ekzekutu ende. Ë është data 7 sot, me kontratë kem drejt deri me datën 5 me prit. Pas datës 5 ende nuk është ekzekutu. Arsyeja pse jena mbledh sot nuk janë gjithë, se do i kena lënë nëpër pika për shkak që mos me neglizhu krejt punën, po sido qoftë, po presim sot gjatë ditës mu ekzekutu. Qëllimet tona është që i bëj thirrje edhe kryetarit zotëri Përparim Ramës që le të reflekton diçka ndaj ndërmarrjes tonë, e cila është bajagi në krizë. Nuk është hera e parë që kem telashe për paga, po thoja se çdo muj tu e prit apo del a nuk po del. Na kemi pas, kemi takime, kemi pas të rregullta me sindik, me ndërmarrjen gjithë kohën. Edhe i kemi paralajmëru, ju kemi dhënë një lloj ultimatumi, që në qoftë se ndalet rroga, nuk del në kohën e caktume, na do të ndërmarrëm qim të bo qëtash.